desha me pyetë Hoxhën, më ka vdek djali që dy javë, mërzit ma shumë, qka me bo? Qka me vepru? Në regull, faleminderit. Kalem. Sigurisht një gjendje vështirë. Po, Allahu më shiroft të djalin tuaj e juve ju dhanë sabër e gajret. Mërzia e prindit për fëmijën është shumë e natyrshme. Çdo mërzi është e natyrshme, ama prindi më pas mërzi të madhe për evladin e vet, padyshim që është shumë normale. Dhe a duhet me bo sabër? Duhet me bo sabër. Pse? Për arsye se edhe mos me bo sabër, s'kemi çka me bo. Nëse mërzitesh, mërzia prapë po them është njerëzore, por kujdeso për një gjë. Edhe në momentet e mërzis, mos shkon mendja me thonë, pse Allahu më mori mu e vladin. Për arsye se kur të ka lind, a i djal, a i ke mendu një gjë, dhe sigurisht e ke mendu, a ke thonë Zoti ma ka dhonë. Besimtari kështu duhet me thonë. Pa. Neve Allahu na ka kriju, fëmijët tonë Allahu na i ka kriju dhe na i ka dhuru. Nëse i merë, kush i merë? I merë ai që ka kompetencë për me i marë, ai që i ka kriju, ai që ka me na marë edhe neve. Kështu që dush me gjithë, mas pari duhet me ngushlu vetën, me i dhonë vetit gajret, edhe me thonë se Allahu e ka marë djalin tim. Pastaj, nëse besimtari bon sabër, mërzia nuk e prish sabrin, të kuptohemi, është natyrshme me u mërzit, por ti përmbahesh edhe gjatë mërzis, mos me thonë, as mos me mendu diçka keq për Allahun. Ka qenë caktimi Allahut kështu, ka qenë caktimi Allahut që ai fëmijë me jetu kaq sa ka jetu, edhe na arsyet urtësit e atyre caktimeve dhe atyre vendimeve të Allahut, nuk kemi në gjendje me i kuptu, as me i deshifru, pajtohemi edhe u krymë abeti. Pastaj ngushëllohemi me faktin se kur Allah i madhruar ja merr dikujt e vladin, edhe ai e përballon atë mërzi, pra mërzia ekziston, po e përballon dinjitetshëm, çashtu që përballon besimtari. Allah i madhruar ja ndërton një shtëpi në xhenet atij personi. Fundja të gjithë ne nuk jemi përgjithmonë në këtë dunja. Jetojmë sa jetojmë. Vjen momenti i vdekjes, çdo moment i ndarjes është i dhimbshëm, edhe shkakton mërzi. Po me i thonë dikujt, po mirë, edhe sa po donë me të rënu, për shembull, baba, ose nona, ose vllau, ose djali, ose burri, ose gruja, ose... Edhe sa? Po i letërnon edhe 10 vjetë. E mas 10 vjetëve, kur të vdes, a kime u mërzit? Pa dyshim që po. Si kur asti kur ka ardhë me leku i vdekjes të Musaja, a.s. Edhe i ka thonë, kom ardhë me ta marrë shpirtin, jo ka thonë, si jom i gatë shonë. Atëherë Allahu i thotë me leku të vdekjes, thuj Musajt le ta vendos dorën e ti në shpinë të kaut, të mzatit, dhe sa qime i prek dora e ti, aq vite jetë i ka. Ndërko, Musaj a.s. është vendisu edhe i karon mend që së dashtu në ashtu me usilë. Kur vjen me leku me ofertë, i thote, mas gjitha ty në viteve, qka, thotë prap do të me vdekë. E po atër që thashtë të po vdesë. Do të thonë njeri ju, do të me kuptu vdekjen si një transformim, si një kalim në ahiret, kanë shku njenin me ngushlu disa djetarë, edhe kjo ka qenë djetarë, për vdekjen e djalit ti. Pra një djetarit i ka vdek djali, është mërzit shumë, po thema është e natyrshme, dhe kanë shku me ngushlu e njëri prej tyne i ka thonë, po ta bëj një pytje, thotë si kur të ishe ti edhe djali jëtë në burg, aj nëse do të lirohej para teje, a do të gëzoheshe? Thotë si nuk do të gëzoheshe? Thotë po edhe pse ti do të mbeteshe në burg? Thotë po. E po thotë, djali jëtë thotë ka dalë prej burgët e dunjas. Do të vi një kod dhe të dalësh edhe ti për i burgët dunjas, andaj mos u mërzit. Thotë kjo burë, thotë, askush nuk më ka ngushlu si kurse aj mik. Andaj ne krahës mërzis, krahës piklimit, kemi shumë mundësi dhe shumë rrugë të gjejmë për të ngushluar dhe për të bo sabër. Do të vdesim edhe ne, do të dalim para Allahot fuqiplot, do t'i gjejmë të shkruara në librat, edhe regjistrat e veprave tona, do t'i gjejmë të shkruara edhe vujtjet tona, edhe mërzit tona, edhe dhimbjet tona, edhe piklimet tona, edhe përjetimet tona, të gjitha ato. Dhe nëse dikush ka bo sabër për hirtë Allahot ashtu si duhet, të gjitha ato do t'i gjejmë të regjistruara, po njëkosisht edhe të shëndruara në qka, në vlera edhe në sevape. Andaj do të dëshiron të ndonjoni prej neve, si kur të kishte bo halama shumë.
edhe ti si non, bon sabër, kur dilsh para Allahut fuqi plot, kishe pas dëshirë sikur të kishe bo sabër hala më shumë. Ndërsa çdo gjë që vjen është afër e afër për çdo njërin prej neve, është edhe vdekja, është edhe ringjallja, është edhe dalja para Allahut. Nëse dalim façë bardh, Allahu i madhruar pastaj do të na bashkojë në xhennet dhe atje mon nuk do të ketë ndarje, e si rrjedhoi nuk do të jetë as mërzi e as pikëllim.